Me zdite së hënës është rezuar nga të shtënat me armë zjarin o fshatin vukatan të shkodrës. Nga sa bëhet me dje, si shënjestër, mund të keqen shtetas si e me inicialet FH, i cili ka qënë në lëvizje me automjetin e ti, në momentin ku personat të pa identifikuar që lëviznin me një motor, kanë shtën me armë në drejtim të ti. Fatë mirësish, nuk ka personat të lënduar në këtë nxarja, ku me njëherë pas lejmërimit, forcet e policis kanë shkuar në vëndin e nxarjes për të hetuar edhe shkashet e saj. Policia ndër të tjera në komunikatën e tyre zyrtare, bën me dje se. Me datën 29.6.2020, rrethorës 12.30 minuta në rrugën e fshatit Vukat Anë Shkoder, në rrethana endet të paqarta është qëlluar me armë zjari në drejtim të mjetit Hyundai, me drejtues shtetesin FH 30 vjeq, banues në fshatin Dobraq, Shkoder. Nga të shtënat nuk ka as një person të lënduar. Me njëherë në vendin e njarjes, kanë shkuar shërbimet e policis dhe të grupit hetimor. Si rezultative primeve të shpejta janë shoqyruar disa persona dhe dyshohet se mes tyre mund të jenë edhe autorët e njarjes. Vion krehje e zonës dhe grupi jetimor po vion punën për fiksimin e gjdo prove që mund të shërbej për shërimin e rethanave të njarjes dhe identifikimin e autorëve.